Tani ti thush një fituese si Italia, si unë besoj nga java parë deri javë të fundit, ka qenë ndër ekipet më të mira që ka prodhuar futboll. 35 javë me finalen kanë pa humbje. Do të thonë që është një arritje jashtëzakonshme e atij grupi, e atij trajneri e asaj kombëtare. Tani ti thush Italisë që ka ardhur me fat ku Italia ka bërë 3 finale. Kjo ishte finalja e tretë, nuk ishte si Anglia. Që kishte një kalendar më të lehtë se Italia, kurse Italia kishte në rangun e vet kishte 3 përballje finale. Shkalla e vështirësisë për Italinë kanë qenë deri te finalja e fundit me Anglinë, ka pasur edhe 2 finale të tjera, gjë të tillë që Anglia nuk e kishte. E kishte kalendarin shumë më të lehtë, ndeshjet që i ran si një teta, si në gjysmëfinale ishin më së të lehta për Anglinë. Italia me ndeshjet që dha dhe me performancën që ka dhënë, pa hequr dhe 35 javë ose 35 ndeshje pa humbje. Është një domethënie jashtëzakonshme, një arritje jashtëzakonshme e këtij grupi dhe këtij trajneri.